Tjetër pa tjetër, vetëm te curri i vjetër. Ditë e madhe, ditë e Zotit, po ditë e hone, për ditë e bereqetit. Erdhi viti i ri. Që Red Bull i shqiptarëve ose Red Eagle i shqiptarëve, që nuk është Red Eagle, as nuk është Red Bull, po është lëng e domthon Red Bull i shqiptarëve, dikur. Ta ria nuk di çka janë, po para, lëng të sojit, kjep të kuqe, spec djeks, bukë kallamoqe, o kry. Domthon gjërata, në dora fundit si na met, i kemi e dim çka kjo. Ta të i zinta kollerat. Vetëm për 1 euro 2 kila Red Bull, i marr Red Bulli. Red Bulli marr, lëng e sojit. Njerë, curri ka mënush njerë që. Dhe plastika falas. Lulakën 5 euro 4 kila. Lakën kuqe 4 kila vetëm 5 euro dhe plastika falas. Ose ka kavanjozi, të Shqipëria, kavazanoz, të lidha. Pa gjona të bardhë, do më thënë vetëm për 5 euro 4 kila. Speca me lakna, 5 kila 10 euro dhe konta, falas. Dhe lakna gratis edhe speci. Do më thënë, lakna 5 euro, ka me spec edhe pa spec, ka spec me kajmak, ka speca gogozhake, që është gogozhake. Kjo është gogozhake, është 5 kila 10 euro. Pasul, 2 gjys, pasul 4 euro. Do më thënë, pasul me mish edhe pa mish. Mishin te kasapi, kuptohet. Jesim, edhe sot mandarina 5 euro, 11 kila ose 10 kila 600 gram dhe plastika fol. 5 euro bosh për një e gëzon nënën ose e gëzon vjerrën, ose e gëzon gruen, kush e ka gruen. Kush e ka, shalla gjon. Kompija me tush pa tush, më shka kompija për vitri. Janë kompir, janë peshk. Të avish për vitri, që është kësaj. Vetëm një kila e kompirit, kompir high definition. Kompira për bosa. Eci për para, një gjysë është dreza. Sot ka aksion për tokë për vetri, për ditën e honit, një euro gjysë paqeta dreza. Rrushi zi, 2 euro metra rrushi zi. Mos harroni. Zëni njënë, zëni vjerën, zëni fëmijët, vetëm për një euro gjysë sot, vetëm sot është dreza një euro gjysë paqeta. Or, or, e me sha. E mirë. Në qarë, në Po, a e qika rej? Pak e bajke, po, ka e bo? E ka hama gjysën levat, edhe gjysi ka met. Arros, gërpeshës, o curës, o papaganës, ar, ar, pa e me shar, vetëm 5 euro kilja, arrës, arrës, po, baklavën kush e po? Edhe sot, 5 kila kështonja 10 euro, ose 2 kila gjys 5 euro, 2 euro metra kështonja, pa zine, 2 euro. Kështonja jaranës, o gërbeshës, o papaganës, o krekus. Portokalli me levoj, njerë molla pike pike, molla hoke hoke, molla vije vije. Njerë molla, hani molla, ma mirë se andolla. Kepos, jaranos, kep, janë kep, janë pite me kajmak, ah, spanaki, po, po pite ku, vetëm për 2 kila spanaki, dhe plastika, falas. Lahna, në më të sëmë, për rasoj, çfarë lahna me ta? Në më të sëmë, të Mali se hekri, kjo ka hekër amatur, mali se hekri. Veza, ka të gjysë sot? 30 vezë, ka të gjysë, spesa kollore, spesa të kuq, pa të gjona, kasa se në thera, mulla, vule, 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 dora, dora shëna prene, vetëm 2 gjysë, dora sambolle, dora turke, rosh gërbeshës, papaganot, gano dhe dora, tu me lesh, pa lesh, mandarina, limon, dreza një gjysë, edhe roza baby. Jesim? 5 euro thesi 10 kila kumpira, 5 euro 10 kila kjef, mrezhen, fol, mrezhen të ceni komerc. Si për shembull, këtu nga Curri, I love you diaspora, mi si kena në Kosovë, ju presim me suxhuk në dorë. Jeni marrë suxhukin, që baba, suxhuk, peskavica, keni marrë kjo. A, dola, bo, tung, Curri të thënë I love you në Amerikë, Arben, dola, ju presim në Kosovë, po zia vjeni. Edhe urime këtë vit të ri, inshallah vjeni mirë, me franga pa franga, beskele pa skele. Qys I love you diaspora, infuzioni Kosovës, rrof diaspora, pa ta skemi. Qys diaspora, ne jemi gjella, diaspora krypa. Qys!